Betejë procedurale mes lëvizjes vetëvendosje dhe Partisë Demokratike të Kosovës për mbajtjen e tubimit përmbyllës elektoral në sheshin Skënderbeu në Prishtinë më datën 6 qershor 2026 ka marrë një përgjigje përfundimtare. Gjykata Supreme refuzoi si të pabazuar ankesën e lëvizjes vetëvendosje kundër vendimit të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, duke lënë në fuqi vendimin që jep përparësi Partisë Demokratike të Kosovës për mbylljen e aktiviteteve elektorale në qendër të kryeqytetit për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 7 qershorit. Nisur nga gjendja faktike e vërtetuar, kjo gjykatë konstatoi se në këtë çështje juridike, gjendja faktike është vërtetuar drejt dhe nuk është kelur ligji në dëm të parashtruesit të ankesës. Prandaj, pretendimet ankimore janë refuzuar si të pabazuara. Pas këtij vendimi ka reaguar ashpër lëvizja vetëvendosje e cila e ka cilësuar PZAP-n dhe Supremën si vegla bllokimi, duke ia mohuar të drejtën për tubim. PDK ka dërguar kërkesë për sheshin me 30 prill, 10 ditë para se të ekzistonte organi që jep leje për tubime Komisioni Komunal i Zgjedhjeve. Dhe tash kjo kërkesë po trajtohet sikur është leje e fituar. LVV ka vepruar saktësisht sipas ligjit. Ka kërkuar leje me 8 maj, ditën kur Komisioni Komunal i Zgjedhjeve u konstitua zyrtarisht në Prishtinë. Pra e para që ka kërkuar leje nga organi kompetent, por ligji si duket nuk vlen një lloj për të gjithë. Në anën tjetër, ligjshmëria e këtij vendimi të Gjykatës Supreme po vlerësohet ndryshe nga njohës të çështjeve juridike. Për më tepër, sipas vendimit, pretendimet e lëvizjes vetëvendosje janë të paqëndrueshme dhe të pambështetura në dispozitat respektive, për faktin se organet kanë konstatuar që me rastin e shqyrtimit të çështjes, Komisioni Komunal i Zgjedhjeve ka vendosur drejt për faktin se Partia Demokratike e Kosovës kishte bërë kërkesë më herët për ta rezervuar hapësirën publike përkatësisht sheshin e Prishtinës. Prandaj çdo pretendim përtej kësaj është më tepër për qëllime të natyrës elektorale dhe jo që ka mbështetje në dispozitat respektive të legjislacionit në fuqi. Fushata zgjedhore për subjektët politike dhe kandidatët për deputet ka filluar zyrtarisht më 28 maj dhe do të përfundojë në orën 6:59 të mëngjesit të datës 7 qershor 2026.